në agendë dhe të bëshim antar fshillit të Evropës pas disa vjetër që s'kemi marrë as një njohje, pas një antarësim. O zoti Lirdeta. Ta ha, zoti Bebe. Je të fol me gjuën e njajtë të Albin Kurtit, sonte. Se më të folë me gjuën e njajtë? Qështu je të e zbu të e bo pa mu krejtë këtë farë situate. Nuk është situata ka që thjeshtë. Po kur thëmën e ti, s'po hera parë ndodhë në historitë këshillit Evropës, një shtetë mos me mri të retën, kur pa muka jo? S'pi merë 350 milion euro në qëshorë, kur pa muka jo? Ty, urgjensë është ty. Se duhet me qua Albin Kurti në zgjedhje, dhe krejt diskutimi me u fokusu pas taj të zgjedhjet, tu qenë tema në dorë këshillit Evropës edhe të premten se onë se jarë zakonshme. A ki me qenë debatë të zgjëdhore? Ja këshillit Evropës, në masa në dëshkuese. A kena me qenë debatë të zgjëdhore? A kena mja përmenë gjdo njënit? Jo, vese temat kalojnë. Par temat po flasim për një qeveri. Nuk kalojnë temat. Na po flasim, që s'kalojnë, kjo e kryti manastirin, token e manastirit, kush si ja përmeni? Dhe ka vonu dhe është dashë në fillim me bo. Zdi që e ka vonu qatë shumë. Në fillim është dashë me respektu vendimin e gjukatës kështetuse. E ka bindë vetët se ka qenë kunder. Apo protesta për këta. Vetë diskutimi se sa do të merë Zoti Kurti a ma shumë a ma pak, i bie që Zoti Kurti një me do të marë shumë. Po kush e bën atë diskutim të rebi? Po këtu për ndodhë. Po pse për bojmë që atë diskutim? Po pse po e bën, pra? Së dide. Unë e së për bëj diskutimin kur sa kam i marë për që Zoti Kurti ka marë 50%, ta qoj mandatin dherim fund. Ne kemi një popull që janë 50.1% me pushtetin dhe 49.9% me opozitin. Para 3 vjetë e sa muaj. Po flasim për rezultatin zyrtar të fundit zgjedhjet parlamentare, sepse me zgjedhjet lokale ka ndryshu situata. Pra kemi një popull opozitar dhe kemi një pjesë tjetër që është me pushtetin. Çdo iniciativë opozitës që në këtë mënyrë mu afru me Albin Kurtin është trati për atë popullin opozitar atje. Po nuk duhet, sepse opozita duhet me qenë unike në rëzimin e kësaj qeverijet të cilët po i thët e keqe edhe dëmshme. Në momenti që i bësh paterica Albin Kurti, ti jetu janë gjitë dorën atina. Ti nuk duhet me janë gjitë dorën. Unë e pëndimoj më stepër mi që... E kur ka pasë opozitë? Ti nuk duhet me janë gjitë dorën. A e në historinë e parlamentarizmit Kosovës, kur i kemi pasë atë situatë që i përfletë? Cëllën? Që ato që përthu, duhet opozita unike me rëzu. Kur ka ndodha ajo? Kur? Asë njerë. Që tash duhet? Ama nuk ka ndodhë asë njerë. Ka ndodhë më herët. Po tash ti... Asë njerë s'kemi pas një pushtet që i ka tri... Kunër status quo se po thu, s'ka ndodhë asë njerë, s'duhet asë tash. Tri postet kryesore të vendit. Kur si kemi pas? Po si ka një parti tri postet kryesore. Kur si ka? Presidenti... O vjosa nuk është vetë vendosje. Qka është vjosa? Nuk është registruar me koka në vetë vendosjes. Formalisht kanë thënë se jemi gudzo. Po ata s'kanë qenë certifikuar në zedhje. Dhe që është vjosa?